sulmohet nga Ariu, ndron jetë ish deputeti. Ish deputeti Asamblesë Shtetërore të Jakuta Rusi, Aleksandro Krylov, humbi jetën pasi u sulmua për vdekje nga njari. Lajmi u konfirmua nga shefi policisë së zonës Omiakom Igor Vodovozov. Ish deputeti i cili ishte edhe pronari një firme ndërtimi kishte dalë për gjuhëti së bashku me disa miq të tij. Krylov ishte duke vozitur me biçikletë në drejtim të fshatit Tomtor kur njari i preu rrugën. Ai e qelloi Ariun me armë dhe më pas ju afrua trupit të kafshës. Në këtë moment, njëri tjetër e sulmoi duke i shkaktuar plagë të rënda që i sollën vdekjen.